Takojmë e këtuja sërish transmitim të drejt për drejt, për të dhënë tani një tjetër zhvillim e misionit në gjesit, për të bërë pak më utilitar, jo se nuk ishim që në orën 7, po tani ishim dojë tjetër forme e qënit të nevojshëm për duke dhënë informacione të ekonomisë, po që mund të bëjnë jetën tuaj akoma dhe më të mirë, dhe prandaj jemi me producentin, gazetarin Angelo Haruni, në studio. Angelo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Angelo. Mirë, natyrisht do të flasim pak edhe për apo e nisim më mirë meqense kjo ka dhe më interes. Ne shfaqim edhe pak më herët përsa takon kronikës për çmimin e banesave dhe arsyet pse ato janë rritur dhe mendoj ta nisim këtu se kjo ka dhe më interes sa natyrisht do të flasim për amnistin fiskale dhe për qëndrimin që qeveria po mban, por kjo besoj ka më interes për teleshikuesit. Pse çmimet e apartamenteve në kryeqytet vazhdojnë dhe gjithmonë më shumë po rriten? Është një kombinim dy faktorësh, duhet thënë, se pavarësisht edhe nëse do të kishim rritje të ndjeshme të materialeve siç ndoqëm edhe në insert, do të kishte një moment që tregu do thoshte boll se nuk i përballojmë dot ato çmime. Por në rastin kur shqiptarët duket se pas kanë para, sepse Banka e Shqipërisë thotë që vetëm 30% e blejnë me kredi shtëpinë. Kanë kesh në gjendje, shkojnë edhe e blejnë. Vetëm 30% e blejnë me kredi. Pra qarkullon paraja kesh. Paraja kesh nga emigrantët, nga biznesmenët. Që patjetër përderisa ka kërkesë për të vazhduar për të bler prona, do të vazhdojnë edhe këto çmime. Ky është aspekti numër 1. Pastaj sigurisht që tek segmenti banesave me çmim të lirë, ku të gjithë ne synonim le të themi deri përpara pandemisë, 600-700 euro me dërkatëror për një ndërtim të ri, themi, nuk ka më çmime të tilla, mund të ketë shumë pak në zona ndoshta ku toka ka qenë më e lirë për të bler, ku nuk ka një projekt shumë të mirë apo shumë veçantë, thjesht një bllok katror periferike. Në zona shumë periferike, pikërisht që ka qenë gjithçka e lirë dhe e lehtë për të bërë. Për pjesën tjetër, pastaj në Tiranë, mund të themi 700 euro metri. Ne flasim vetëm për çmimet e Tiranës apo jo? Po në qytetet e tjera, se jam kurioz, domethënë çfarë çmimesh aplikohen ose cilat është mesatarja e çmimeve të tjera. Po të them kot, në Korçë për shembull, kemi informacione se si është ky tregu i real estate-it krahasuar me Tiranën? Edhe në Korçë pak a shumë po afrohemi drejt 1000 euro për metër katror, veçanërisht sa më pranë qendrës, le të themi, pasi ka shumë individ që e konsiderojnë për biznes, që në Airbnb edhe në Booking, edhe kjo është kërkesa kryesore, pasi nuk besoj se ka njerëz që shkojnë sot drejt qyteteve të vogla për të jetuar, për të ndërtuar jetën aty. Në Vlorë, pastaj sa më pranë Lungomares, të jemi aq më shtrenjta, janë madje edhe 2000 deri në 3000 euro metër katror pranë këtyre zonave në pallat, s'po flasim për vile. Edhe një pyetje të fundit te kjo pjesë, po Durrësi ka rënë çmimet apo vijnë ti janë? Durrësi ka pasur bumë të madh të çmimeve? Ka pasur dhe do të vazhdojë të ketë një bumë të madh çmimesh për pritshmërive për portin e Durrësit. Pra projekti e marri pritet që të sjellë më shumë vlerë zonës dhe e njëjta gjë pak a shumë marrin pazarin e ri përpara se të rehabilitojë le të themi dhe pas pati një bumë ndjeshëm çmimesh. Llogaritë 2 fish apo 4 fish këtë vlerë në çmimin e pronës për rastin e portit Durrësit. Megjithatë do të ketë një diferencë shumë të madhe të ndjeshme midis apartamenteve që blihen në kryeqytet dhe atyre që blihen, nuk po themi në Durrës dhe në Vlorë ku gjithmonë kërkesa është e lartë, por mbase në qytete të tjera të Shqipërisë apo jo. Atëherë me përshtim të 4-5 qyteteve të mëdha, në Fier për shembull nuk besoj se po ndërtohet diçka e re, u bën një rehabilitim i sheshit kryesor, pra ku ka pasur rilindje urbane në Thonjza, janë bërë disa pallate të reja, por për shembull vitet e fundit vetëm në Korçë dhe në Shkodër janë që po ndërtohet shumë. Pjesa më e madhe e leve të tjera të ndërtimit janë për gjëra private, vila apo pallate të vogla për të izoluar, vende të izoluar, vende të izoluar. Pra nuk është se mund të themi që kemi leje ndërtimi për pallate për familjet në këto zona. Kemi patjetër projekte për të bërë resorte turistike, pasi agroturizmi ka qenë një gabim e këtyre viteve të fundit, por që pallate për familje që vinë në këtë zonë. Më përmbush tipi ajo që thej që vetëm 30% e këtyre apartamenteve blihet me kreditë të bankës, që do të thotë se çfarë leku qarkullon ndërkohë. Por një kredi e cila nëse pra dikush merr kredi për të bler një apartament, edhe këtu me sa duket interesat janë rritur ose ka një tendencë në rritje. Po kjo përse ndodh? Atëherë, kushdo që ka marrë një kredi, qoftë për shtëpi, qoftë një kredi tjetër afatgjatë që mund ta ketë pasur të ndryshueshme normën e interesit. Atë do thuhet bono thesari plus x%. Ky x% që mund të quhet është varion, qoftë do kishte qenë 3% një kredi relativisht të shtrenjtë, qoftë kishte qenë 1 apo 2% një kredi shumë e butë. Kjo bono thesari tashmë që historikisht ka qenë të paktën vitet e fundit, 10 vitet e fundit 1.4 deri në 1.8%, tashmë papritur shkon 4.5%. Që është një rritje goxha e ndjeshme. Edhe ajo kredi që ti mund të njihje bankierin me mik edhe arrite që ta merrni me një normë shumë të ulët interesi, bono thesarit ka qenë atje në kontratë dhe tashmë ke një kredi të shtrenjtë. Pse ndodhi kjo? Pse ndodhi kjo? Sepse bono thesarit së pari janë një borxh që njerëzit e blejnë qeverisë për një afat 1 vjeçar.
12 muaj. Në qoftë se unë shoh që rritja e çmimeve ka qenë 8%. Nuk mund të presë se ti të më japësh vetëm 2% mbrapsht. Unë bie që kam humbur 6% parave të mia në këtë transaksion. Kështu që unë synoj një normë sa më të lartë kthimi nga qeveria në këtë rast që i shfrytëzon për një vit paratë e mia. Edhe për sa kohë do të vazhdojë kjo krizë inflacioni, aq kohë do të vazhdojë edhe rritja e borxhit. Tani çmimet rriten, po a rriten edhe shitjet, a ka po ai shitje sa do duhet kishte, pra shitën apartamentet, ka gjithmonë një legjendë urbane që qarkullon që ndërtohet, po nuk shitet. Atëherë varet se kujt do t'i referohemi. Nëse i referohemi Bankës së Shqipërisë, ka më pak shitje se sa përpara pandemisë. Që thotë nuk kemi rikuperuar totalisht dhe sigurisht që çmimet janë njëri prej këtyre faktorëve. Nëse i referohemi shoqatës së ndërtuesve, shumica këtyre stoqeve që ti shef janë ende në fazë karabinaje apo në në pjesën finale, të fazën finale të ndërtimit, që do thotë po pitha më madhe sërish janë të prenotuara, janë të zëna, janë të rezervuara. Po, këtu ndodhe gjitha jo, do më thëmë, mendoj unë ajo çështja e debatushme, që ndërtimet zgjasin shpesher shumë, marrin shumë vite, pra shtrihen në kohë, në erë dhe ngelen të situasht blokuara, ngelen një pronë e pambaruar. Por, dhe kjo është një çështje, është një çështje që duket sikur janë pashitur, por ndërkohë ato nuk kanë mbaruar, sepse pronarët mund të kenë probleme me dokumentacionin, mund të kenë probleme të karakterit financiar, shpesher nuk kanë likuiditet për t'i vijuar këto punime ose dhe këto janë gjithsesi fenomene gjithmonë edhe më të pakta në tregun shqiptar, nëse shkon në gropën e një pallati sapo nis të shitet, të garantoj që në arkun e 2 apo 3 muajve nuk do të gjesh më apartamente për t'i vijuar. Kush i blen pra gjithë këto apartamente? Sepse kemi lëvizje së pari lëvizje demografike nga qytetet nga rrethet e Shqipërisë që vinë në Tiranë dhe vazhdojnë akoma vinë 20.000, 30.000 në vit për të zhvendosur përfundimisht në Tiranë. Kemi edhe pastaj shumë individ që sot e konsiderojnë realisht mjet biznesi. Çfarë është brenda unazës së mesme të Tiranës? Të gjitha pronat thuajse janë kthyer në Airbnb dhe Booking pasi ka një kthim të jashtëzakonshëm investimit. Praktikisht 10.000 euro në vit nëse blen një pronë për ta dhënë me qira. Që është shumë e konsideruar. Biznesi i momentit edhe ai. Mirë, po ndalemi pak sa tërë edhe tek amnistia fiskale, sepse pamë edhe në daljen e fundit të ministres Denaj, pamë edhe reagimet e kryeministrit që se thua ato vërejtje që ndërkombëtarët po bëjnë nuk duket sikur po i zbut paksa, duke thënë që nuk kemi asnjë kundër, por ne thjesht jemi duke e diskutuar, por me sa duket është një amnisti e cila nuk pritet të miratohet tani afër apo jo. Paktën nga ministra Dena u perceptua kjo gjë tjetër. Atëherë sigurisht që është hedhur në vitin 2020 së pari si ide. Është risjell si propozim në qershor të këtij viti, tashmë është në fazën e konsultimit. Që sipas ministres nuk dihet se kur do të përfundojë. Përpyetja drejtuar nga kolegët gazetarë ishte që a do të nisë efektet, duke qenë se nga viti i ardhshëm me që janë edhe zgjedhjet vendore dhe gjithmonë faljet historikisht në Shqipëri, pasi ka pasur shumë lloj amnistish, janë kryer në vite zgjedhore për të incentivuar njerëzit për të sjellë para që mund të hyjnë në këtë rast edhe në punë në fushat. Kështu që patjetër do të jetë diçka afër, edhe ndërkombëtarët po bën gjithmonë edhe më shumë presion për ta ndryshuar atë draft pasi ka shumë pika që nuk i pëlqejnë. Për shembull, Bashkimi Evropian kundërshton faktin se ne kemi drejtuar te emigrantët, kemi të bërë punë të zezë atje, sillni para tu dhe ne do t'ju falim. Por ata nuk kanë bërë një vepër penale këtu në Shqipëri. Fshehjen e të ardhurave e kanë bërë në Greqi, në Itali, në Gjermani, në Londër, dhe ato fshehet sigurisht nuk të falin sado amnisti të bëjë Shqipëria. Në këtë rast ata duket se do të përjashtohen nga amnistia fiskale. Pra nuk do të arrin të përfitojnë ashtu siç u reklamuan. Se sillin dot parat këtu apo jo, nëse do janë duhet bllokuar në Greqi apo diku. Çështja është ka edhe shteta, po ka edhe shteta të huaj që mund të kenë marrë shtetësinë shqiptare, të cilët të jetojnë në vendin tonë dhe prapë përfitojnë nga amnistia fiskale. Mjafton të jesh shtetas shqiptar dhe absolutisht je subjekti i amnistisë fiskale. Por ministra kishte folur edhe për ndërtimet pa leje, ne e përmendëm pak më parë, pra që nuk do të ketë amnisti për ndërtimet pa leje, duke përjashtuar këtë çështjen e përfitimit pra në prag të një viti elektoral. Domethënë duket se palët tani kanë ndezur gjithë sensorë dhe po tregojnë shumë kujdes, pa ajo që më bën shumë përshtypje është përplasje që pati edhe dje kryeministrin direkt me ambasadorin amerikanë, mbasi nga përplasjet e para mbas shumë kohësh, ku përplasen dy zyrtarë shumë të lartë, të cilët deri në këtë moment kanë pasur një marrëdhënie shumë të mirë, duket se amnistia fiskale i ka, domethënë është bërë një mall sherri edhe në nivele kaq të larta mes ambasadores amerikane dhe kryeministrit Rama. Megjithatë, edhe më qemi tek më kujtove zonjën Kim, nga deklaratat e saj lidhje me amnistin, ishte se amnistia fiskale ndoshta mund të kompromentojë deri diku dhe pra avancimin e rrugtimit të Shqipërisë në BE. Pse mund të ndodhte kjo?
Sepse Aulona të gjithë kemi emigrantë jashtë shtetit, nuk besoj se ka ndonjëri prej tyre 100 mijë euro apo 200 mijë euro gati për të ardhur për të përfituar nga amnistia në Shqipëri. Kështu që absolutisht frika e gjithëve që janë para të krimit të shprehin dhe ambasadorët dhe të gjithë ekonomistët, ekspertët që mund të japin ndikime katastrofike në tregun tonë, duke nisur nga çmimet e shtëpive, që mund të rriten edhe më. Prej amnistisë fiskale pasi do të ketë lek me bollëk. Bizneset që do të krijohen sërish lokale të bukur, të arreduara mirë, që deri sot ishte 40.000 euro standardi, për të vetëm për arredimin mund të kthehet 100.000 euro, do të mbushemi me... Për arkën e shtetit, çfarë si do të përkthehet? Pra, arka e shtetit përfiton, dhe në këtë rast mbyll një syqor, ashtu si kur se tenton me kanabisin, apo me lëratë të ndajnë. Shkurtrat, cilat nuk kanë një plan investime, nuk kanë një plan rialokimi, ku do të shkojnë cilat sektor... Ato do të qëndrojnë të mbyllura në bankë dhe kushdo mund të investojë në bono qeveritare apo në obligacione. Pra të blej borxhin e qeverisë, ta marrë me çmim të lirë. Po përqindja që përfiton qeveria, e kisha thënë. 7% nga 7% nga vlera. Po, 7%, po pra. Okay. Dakord. Sa herë që është këto temat e ekonomisë, jam shumë kurioze të mësoj sepse jam shumë profane në këtë pjesë, por janë gjëra që ne çmimet e apartamenteve, këto gjëra që debatojmë shpeshherë me të afërmit me miqtë dhe thua, okay. Kush është tani po ajo na përfshin gjithë, po në çështë në një këndvështrim makro, kush është pjesa më sfiduese për ekonominë shqiptare tani Angelo, që edhe juve producentëve, gazetarëve që merren me ekonominë, ju ka marrë vë gjithë vëmendjen. Nëse flasim për një gjë që është tashti ku Shqipëria është e ka kusht kryesor të ekonomia. Absolutisht që do të jenë çmimet. Çmimet, ëh? Çmimet sepse familjet shqiptare do duhet që të paguajnë, nuk kanë asnjë mundësi. Nuk është se kishim luks si në Gjermani apo në Itali dhe mund të bëjmë pa një ditë pushime në Cortina apo të bëjmë ski, absolutisht është për ushqim i gjithë shpenzimi, 50% e familjeve më të varfra. Ne do të flasim natyrisht edhe në javën në vazhdim. Faleminderit natyrisht. Faleminderit gjithmonë.